Galeri Europiani, pse do thoni jo? Sepse një njeri me përmasë europiane në futbol, një farë Vasil Ruci na viziton. Shëndetje. Zoti Ruci, s'ma vjen kur them Zoti Ruci, po Vasil, mirë se ke ardhë. Faleminderit. Në Top Channel dhe në galeri. Kanë kaluar këtu disa miqë, kolegë, me Perlat, me Gas Çaçh, me Ballgjin. Kështu që sot është rada juaj. Kanë të mos jemi fundit. Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo, se ne në galeri takojmë me miq, shmallemi me ta, ndalemi në pjesë të rëndësishme të karrierës, po e marrim disi edhe nga fillimet. Gjëra që janë shuajnë kuriozitetin e miqve që na ndjekin, e tifozëve të shumë, po edhe tonën. Jeni gjithmonë në zemrat tona për atë që keni që ju keni bërë karrierën tuaj dhe natyrisht ka një lloj borxhi si sportdashi, si tifoz apo edhe si gazetar që ndihemi në një lloj borxhi me plejadën tuaj. Për këtë jam shumë koshent. Nuk e di, ka nisur vera për Vasil Rucin? Jo, shumë na kanë borxhe, po siç duket ti po e lan këtë radhë. Do përpiqemi, se nuk lajm borxhet ndaj jush. Tani. Me Vasil Rucin në galeri dashurmiq, ti e di si funksionon, ne me vret disa fotosh, nisim një rrugë tim të përbashkët. Dhe foto e parë që kemi gjetë një Vasil Ruc që duhet të jetë aq i vogël me motrat, saqë moshën do na thuash ti. E ke foton për komoditet edhe për ball. Se ti vjem në kapele, kështu që ne do të respektojmë të. S'besoj, mua s'më ngjan si Vasil Ruci ai po ai. Tani ai është pikërisht Vasil Ruci me motrat. Po. Sa vjeç ke qenë këtu dhe 7 vjeç? Po. Diçka e tillë. Kemi pas një baçë të bukur mrapa në shtëpi dhe aty gjithmonë vinte fotografi dhe na nxirrte. Tre motra, pastaj kam një fotografi edhe motre katërt, s'kish lindur akoma. Kam kemi qenë 4 motra dhe unë vllai vetëm dhe i privilegjuar. Po, ju jeni 5 fëmijë, domethënë. Dhe po si është, si ka qenë kjo historia jeta jote në fëmijëri, çat kujtohet nga shkolla, ka qenë e gjitha në qytetin e Vlorës, se ju keni lindur në Vlorë. Un kam lindur në Vlorë, dy motra kanë lindur në Durrës. Po. Unë pjesa e tretë ka lindur në Vlorë. Babai ka ardhur me punë në Durrës. Aty pastaj më shkëputur kemi ardhur në Vlorë. Un ka bër babai Vasil, shofer. A ka qenë shofer? Si e kujton fëmijërin? Te kesh 4 motra, je mbret sultanik, s'di si ta them, je sultan me motra, sepse të gjitha shikonin mua. Ama ja duket, i përkëdhelur. Jo vetëm shikonin, po edhe më bënin ysmet. Isha djali vetëm. Dhe fatkeqësisht ose fatmirësisht jam rritur i privilegjuar. Janë të dyja brenda. Kjo është këtu jam me kjo është edhe me motrën e vogël. Me motrën e vogël. Këtu është komplet fëmijët. Janë gjithë ne fëmijë. E familjes Ruci. Po. Më i veshur bukur un kam qenë duket, ë? Me kostum. Jeni gjithmonë në qytetin e Vlorës, në qytetin e Vlorës, në baçën time mbrapa. Në baçë jeni. Po. Se duket që ka qenë tendenca në atë kohë që mbas tre vajzave të insistoj për një fëmijë, familje me 5 fëmijë ka pasur goxha atëherë. Po, e kërkonte babai një djalë në rastin. Patjetër. Edhe un dola i para fundit. Ti në origjinë Vasil je nga Dërmiu, mos ka. Dërmiu. Se ka shumë rruc në Dërmi me disa deg. Jam nga fshati Dërmi, i cili po të hysh në histori, mund të kenë nxjerr nuk them me qindra, po hajde, me 10 futbollist. Po, nuk diskutohet. Me 10 futbollist. Por mendi se emra futbollist nga Dërmiu. Thon, tash e theme janë të largta që o bën matematicien, o bën futbollista. Janë dalin me inteligjencë. Dërmiqotët. Dërmiqotët. Sa ajt përmendin sa futbollist nga Dërmiu. Do fillojmë shpejt. Për shembull gjetur me ne, duke filluar nga Çuraj të dy, pastaj vim Dërmiu, un Petro Ruci, Çilziu, Roland Iliadi, Vasil Bifsha, se edhe Ziu nga Dërmiu. Edhe Ziu nga Dërmiu. Në të paktën në brezin ton. Pastaj vin Paço, prapa aty tek ne. Andrea Marko, po dhe Andrea Marko. Andrea Marko, Sarova, e të tëmë. Po Strakosha nga Dërmiu? Strakosha nga Dërmiu. Po janë më shumë se 10 ore. Se po se këta gjithë pastaj kanë dhe fëmijë, janë disa breza sportiste. Rasti i Strakoshës. Kjo është prapë kemi një Vasil Ruc të çik më. Kjo është serioz. Ti shkon të bëj për shkollën fillore mbar më? E kam bërë në shkolla Limxhelo. Kjo është jam fëmijë, jam klasë të parë dhe në atë kohë nxënësit e dalluar të klasës së parë nxilnin tabelën derit. Kjo është foto e tabelës derit? Është foto e tabelës derit. Isha matematik shumë i mirë. Ke qenë nxënës i mirë vësi? Shumë i mirë matematik. Matematika ishte lënda që më pëlqente shumë nga të gjithë. Ishi. Do të thënë the mirë ato të dërmiqotët që o futbollist o matematikë. Megjithëse edhe futbolli që ke bërë ti
qënë futbol truris, ka qënë futbol kuturu. Futboli, po pate stereometrinë e mirë, unë besoj se ditë koordinosh në apsirë dhe në kohë. E ke pasur, zotë rote, e ke pasur. Ne që të ndishtim, e dim të gjë. Kalojmë një foto që është direkt me skuadrat e moshave, duhet tjetë? Po, tu e me pionerë, trener është Skënder Ibrahimi, duhet tjetë dhe Pelat Mustaf, tu, Nadiri, Taqo Bifsha, unë, Kreshnik Shqipi duhet tjetë, Arqile Babe, Andrë Salata, janë shumë e mra. Ti, Vasil, ku e da një tiktu në ndimo qik neve? Këtu jemi në aneks të Vlorës. Jo, po ti ku je? Unë jam po... i fundit fare, kështu i mbledhur. I cepi atje, i cepi, me baluke pa fund atje. Me ato, ja, kisha flok atere. Kisha edhe më timidje, më, si më i ndridhuri duke si, shetë. Po, kur e ke njësër, në qmoqë e ke njësër? Kur kam qenë i vogël, kam thyer këmën. Duke bërë mundje me një shok, dhe? Dhe me qesha i vogli i fëmive, zdonim të më linin sport. Nuk më linin në futbol. Dhe Sheorazi, Veja, Stërvitesha, Lozja, sidomos plazhi Vlorës, pa dyshim nga ka rritur të gjithve. Dhe fillova me shpinën pionerit, duhet kemi qenë në klasë 6-7, diçka e tillë, me profesor Skënder Ibrahimin. Aty u angazhuam fillimisht dhe bëm sparakadin e parë në Vlorë, ka qenë duhet kemi 74. Kemi dalë finale me Korçën Gube, në ndeshje. Në atë kohë ka pas futbolista shumë të mirë atë sparakjatë, maj mënd Emil Kërçiqi në Korçë, Piç Mile në Agustin Kola me Tiranën, ka qënë si. Gogja lojtarë. Ujqëta sparakjatë dhe u zhvillojnë Tiranë? Sparakjatë që u zhvillua në Vlorë. Në Vlorë, në Vlorë, erdhën gjitha ekipet në Vlorë. Erdhën gjitha ekipet në Vlorë. Ka qenë Asani Partizanit, maj mënd shumë emrat të njohi, që më vonë në bunë futbolista. Kushtë të Pikasi, Vasil, nga këto trajnerët që... Që besoj fort të këty... Skënderi ka qenë i pari, Skënderi ka qenë i pari, që mbaj mënd që vajta në shpinë e pionerit, dhe i thash kam qef dhe unë të luaj, më dha një bluzë u futa, dhe që atë ditë nge la... Bilen deshin e pari kam bërë kundra Durësit, mbaj mënd, në shpinë e pionerit, dhe Skënderi më... që aty më angazhuam të pastaj të... Kemi dhe një foto dojtjet me ekipin e të rinjve? A, këtu është, prap i fundit jam, në përgjithsi fundit të ri. I fundit? Ekipi i trinjve të flamurtarit, kemi ne jemër këtu që kemi ne një të... Këtu kemi dalë në nartë, më duket se kemi dalë në nartë. Këtu duhet jetë Rapotao, pastaj Sandrë Salata Portieri është një djalë, se mbaj më në temri. Dalë kë Napoleon Ruci, dhe ka qëtë dhe një në Ruci tjetër. Kush është, mësë është Kreshniku këtë qipja? Kreshniku duhet jetë këtë në mesë, duhet jetë. Ani edhe është fotografia pak. Nese, është e hershme në kotë. Ti e gjithmonë ati në fundë, o? Po, i fundit. Kë kështë i trajnerë ke ekipi të rinjve? Kemi farë Skënder Elmazi. Të rinjve, Skënder Elmazi. Trajnerë pasionant, trajnerë shumë këmgullës dhe shumë trajnerë i disiplinës. Shkëputemi vetëm një moment nga futbolli. Si ka qenë rinia e Vasil Rucit? Dhe përthën, kjo adoleshenca, rinia në përgjithsi, midis... Shkollës, futbolit, familjes? Dijo, A këtu po, këtu është duke u kryuar. Këtu është bisha që po vjenë. Këtu është bisha që po vjenë. Për ertë parë, vajtën ekip parë. Surpriza e kësaj pune është sepse nuk maj më ndikush të apruri këtë bluzën, në i prun nga jashtë, dhe me këtë bluzën ka dalë i gjithë ekipin. I gjithë ekipin nga i fotë? Me gjithë me vishtin. Dhe këtu jemi në një shkollë një majë në i tëftot, që ne avum, kësaj shkollë e avum emrin Tava me Koren, se vdikë që më brënda nga të ngrotit, në vapë dhe bënim fazë predatitore. E bo, shes, ka që si masia Barcelonës, se pa avarësisht e Tava me Koren, gjithë lojtarët aty. Gjithë lojtarët brënda aty. Si ka qenë rinia, në të godi shka më shumë? Rinia, si gjithë rinia Vlorës, kuptohet. Gjene parë që me ndonim, parë gjithë venim plajsh me mrapë, që të na fustin brënda këta që lozin më të mëndenit, lozin në i qikë futbolat ju mbuz dedit, kuptohet. Pastaj blideshim ato mësimet që kishim për ditëshme të zakonshme. Ku e more këtë vendimin, ose kur ishe kjo ullë kryqi që Vasil Rucci do i dedikoj sportit? Se realisht, ne pavarësi se futbolin atë ko ishte... Gjysa material themi në kuptimin që studioj maksimalisht, jo, kush punonte 5 orë, kështë privilegje, po në nivele si flamurtari, dinau, ishte pothuajse profesionist.
Pra, ti merri një vendim me veten tënde që do bëhesh futbollist. Kur ishte ky moment në jetën dhe karrierën tënde? Shiko, dëshira për futbollin kuptohet, ishte që fëmijë, nuk diskutohet fare që fëmijë. Pastaj shumë gjëra varëshin në kohë dhe në situatat që mund të caktuara, po. Caktuara. E cila ishte një situatë për ty që situata për mua që erdha në ekip parë ishte mbaj mend lozja me të rinjt. Dhe në stadium Kisar Bekush Birçia për të parë të rinjt. Kishte ekipin e parë të Vlorës. Në mbaj mend nga bërë, kam bërë një gol shumë të bukur. Dhe në atë behar, mungon dhe një futbolist për të bërë një ndeshje kontroli. Ishim ne dhe Bekushi i thot mbaj mend baba që Ferkos, babajt Fred Ferkos. Ma thish që ka djalin vogël këtu brenda. Dhe unë kam lëshë ndeshje kontroli të parë. Tani edhe pleqemi të na falin ndonjë gjë, që mburemi. Pleq nuk je, po le ti themi sot gjëra. Të më dhenjë. Sot është dita që ti themi gjëra. Ti themi gjitha. Dhe unë atë ditë mbaj mend një ndeshje, ekipi të parë i kam bërë 3 gola. Edhe kur ka mbaruar ndeshja, më tha ti djalë, më the mua, nesër në restorant, vesh marrësh uniformën e do vish të vitesh me ne. Bekushi. Dhe që atë ditë kam filluar me ekipin. Po që me trint ke luajtur pak a shumë në atë pozicion të atë sulmit pozicion. Që ne të kemi parë pastaj edhe ke ekipi parë flon. Në atë pozicion. I shpejt gola, tokas, futbol, vertikal, gjitha gjërat. E disa tifoza kemi qenë me ty me Vasil Sekeden, edhe jemi akoma. Po na ke elektrizuar në rinin ton. Me që jemi qikë kjo adoleshenca, e zaurojmë me një pjesë të rëndësishme tjetër, së gjithë e cilit që është dasma. Po këtu do nga të regosh pak. Edhe historikun. Ku u njohë me zonjën, në një episod bukur që ka, a ka pak shkuesi, apo s'ka, kush e bindi atë që ky është më i bukur i dheut, gjëra si këto. Shiko mua, në fakt, u binda unë që u binda jo. A, na e trego. Ku u njohë me? U njofa, ajo rinde në centrale, u njofa më rastisht. Dhe këshu ka vajtur, fillimisht, si quhet zonja, si quhet zonja? Leonora. Leonora. Ku njohë me Leonorën? Në centrale. Centrale. Në post. Në centrale, jo. Centrale quhet lagja të centrale në Vlorë. A, centrale, në qëndrë të Vlorës. Në, ashtu u njojtëm, filluam, si gjithë të rinë tjerë. Po ku u njojtëm shu, patë në bulevard, në poshëtitje? U pam, unë kisha një motor të martuar për balë shpisë kësaj. Dhe aty veja vija, normal, shku e ke motor. U njojtëm edhe kështu. Por dasma ime ka një gjithë veçantë. Ditën që lash dasmën unë, ne lozim të mërkurën Barcelonë. Jo. Dasma bësh të djele. Mbas 3 ditësh kishin Barcelonën? Bënim ndeshjen, mbas 3 ditësh martohesh. A, mbas 3 ditësh? Martohesh. Wow. Dhe ne atë ditë në Barcelonë, Kastilet, gjithë ne çunat, e humbëm Kastile avionin që mos vinim të ejtën. Kupton, sepse ta lanë ko asë për pazar, asë për gjithë. Po. Dhe e humbëm avionin, dënjim të ejtën aty, në mbajtja i presidenti Barcelonës, në dhanë, në qojnë në një hotel tjetër, po. Legët në këshim baruar, kuptohet. Dhe unë isëm të premte. Të premte zbritëm Beograd. Beograd në morë në këto makinat ambasadës dhe po thonin për në ambasadë. Rrugës bëhet një karambol i madhë dhe gjitha makinat tora për plasë. Në ato stradën për të vajtë Beograd në hotel. Dhe të rrimisht në qua në hotel, u mjekuan disa, dy kushtë i odorën a i trajneri. A pse edhe nga ju u aksidentuam? Ne u aksidentuam, gjithë. Dhe ndeshja doli 0-0 në ndeshja e dyta. Kemi dalë 0-0. Aty në bajtëm prapë një natë, sepse detyrimisht. Po, normal. Dhe unisëm të shtunëm. Das me ime kështë nja 4 ditë kështë filluar adhe aengu, dhe prisë një dhëndrin të vinde. Dhëndrin për në Europë. Dhëndrin për Europë. Dhëndrin ishte larga akoma. Vim në Shkodër, në presi Shkodra në shumë bukur. A erdhët me makinë nga Beograd, erdhët me... Jo, erdhët me avion, derin të Beograd ose në... A, Podgoritë dhe këtë. Podgoritë në sotë. Po, Podgoritë që e atërë, po. Erdhët me autobus, në Shkodër në pritën... Tifozët. Shkodra në tifozët, se këshim dalë një ndeshje 0-0. Dhe kam britur vonë në darkë të shtunën. Dhe gjithë të lodhur, të raskapitur. Të nesë me bësh ndeshja me fjerje, nuk vete merë nusen, marë nusen e qojnë shpi dhe vete los. Jore. Në darkë me zi umblodhëm gjithë pëstaj, bëma dasmën edhe të gjithushme, po edhe të lodhur, dhe më e bukra fare sfita si natë me nuse, në mëngjes, më thirën për erë të parë në Austri, për me komtaren. Qandë në koris dhe nisem. Kështu që dasma ime ka qenë peripeci më shumë, se sa peripeci dhe knajsi. Normal, normal. Po bien, nga ngarkesa e një profesionisti. Ose sot dëgjojmë ne që shkëputet njëri nga grumullimi, martohet dhe vjen prapë. Vjen prapë, normal. Këtë gjë ke bërë. Dhe në basë Austrisë, përse kur këthyë me ekipi komtar,
mora anusin dhe kaluam je 15 ditë lartë në kambin e punëtorve, 10 ditë. Po prapa aty mua bëti një ta gjesh, leja anusin, veja stërvitje, veja prapa. Asta ke kapi punëtorve si ti është qytet, se ty së të linje ratë në atë kohë se vipi qytetit, Vasil besoj të vini gjithë. Desha kishtë dale bukur 0-0 dhe një me njëshi. A ishte kulmi, kulmi flamurtarit të madhë, a ishte kulmi, kulmi, kulmi. Se pas taj kishte ca vite para, ca vite mbrapa, po ajo është si maj. Po, ajo është si maj, ajo është kulmi asaj periude. Rastisi dhe me dasë. Po vjeri, si të priti vjeri, apo tifozi flamurtarit? Vjeri si ishte tifoz. E? Si ishte? Nuk ishte tifoz. Jo. Nuk shikonde kur ndeshje. Shmendim kështë për ty e? Bile, bile, të them dhe tjetërën, nusë e ime s'më ka par asien televizor. Vërtet? Asien. Dhe kur kam los me Barcelona në Vlorë që kam bërë gol, janë turur gjitonet që ande nusë e me bënde si kur pastronde. Ke parasysh këto, po veshët i kishin atje. U të gjua shtima se nga stadiumi në centrale vinin zërat. Po, normal. Vinë normal, gjitha jo brohorim. Pas taj adita atje. Vajtën gjitonet me vrap, i thonë, ore, bëri gol Vasili, thoshe, ik, mo, ik, ja bëte. Bëte si e jo, si e pa interesuar. Si e pa interesuar. Zemra ndërko. E këshu kjo historie dasë. Historie bukur. Bile, bile, në atë darkë, mbaj mëndë, kanë të rokitur dy vetat e gjami. Mbaj mëndë, dy vetat e gjami. Darkën që është bërë dasma në Kuzbaba, lartë. Në Kuzbaba, në atë lokalin qëndër të Kodrës në Vlorë. Po, lartë, dhe ishin dy parodiste Vlorës, Meti me Agroni. Të erdhën surprizë? Me erdhën surprizë, brënda. Asi prisje fare e ti? Dhe atë ditë ka qenë vetëm a enge dhe nuk më bëhesh djesë pas ta i Meti, për erdhë parë ka të rëguar atë historinë me të përësy që e ka i... Në Gagaci? Jo, me atë e Gagaci. E, kuftoj. Ishte e bukur, gje e bukur, gje... Ndasëm vipash, gjithë Vlora, gjithë njerëzit, gjithë hajka e Vlorës ndasëm. Me mushi, ishte ndasëm me mushi, apo ishte i vogël atër? Apo ke qenë me Partizani, nuk e di ku ishte. Se Vasili nuk i ndajet, e ka marrë me vete sot, po a i ka ardhë të masis milionjate, po në shkurtra, se kemi për ekran. Po dhe kapi i plan të parë. Dhe kapi. Pësa i ndërkot drejton dhe ekipin e veteranve, se ka post rëndësishëm sot. Po, bile ka post rëndësishëm, bile është konkurec me Sajmir Agjivën. Ta një rinë pak e kuj flamurtari viteve 80-90. Ne u futëm qik në këta atmosferë. Qa e bëri këtë flamurtar si pas Vasilit ka ishtë të malë? Dhe me thënë, ishte një punë e konsoliduar brezash, moshash, u poqën kushtet, apo një trener që vendos pjesët e dura, ke skuadrë dur, sepse ne kur shofim ato aksionet, me parësit e cilësia që dobet, këtion, ma gjepsin akoma. Barcelona ka lutë vjetë me 10-15 vjetë më vonë, kombinimet që bënit ju nëtë. Si me ndonë, Vasil? Unë me ndonë një gjë që shumë faktor u bëmbashkë. Shumë faktor u bëmbashkë. U bëmosha, që është kryesorja, që ne paktën 20 mosha, diferenca e moshës me njëri tjetër ishin 3-4 vjetë, maksimumi. Mosha u bëmbashkë, aftësitë e lojtarëve në postet e tyre ishin të jashtë zakonshme, gjdo njëri në postën e ti për mua ka qenë i pak rasush. Nuk mund të gjejë një defekt për gjdo lojtarë. Duke filluar nga mbrojësi lojtarë paktën, ndjesë pas Petro Ruci, apo Rapota, apo Kreshnik Qipi, apo Lushaj dhe më mrapa Iliadi, për postën e tyre ka qenë të pak rasush. Po. Për atë ekipë, dhe u përshtatë. Kur shifësha Petro me Ben Minga nun, ku qëtë duelesh? Apo Fred Zjaj kontrolon... Se Petro nëse kemi ma ka një grup Fred Zjajnë postin e ti për e të parë kontrolorë si e i shumë rallë dalin e ekip. Qa skemi ishte kjo? Si ishte? Ne losim 4-4-2. Por me ardhin e Bubeqit unë s'postova pak majtas dhe pastaj me ardhin e Sokolit u ktheva pak mrapa. Si tip treku artisti. E kuptoj. Dhe është ishte një ekip që për mua... Se përsa ishte 4-3-3, që së transformoj 4-3-3... Vende, shmesha dhe unë sullëm edhe vende dhe 4-3-3. Erdi një ekip modern, për shumëll, për erdi pa rapua vetë me inisiativën e tyre, lozën paralel, kur në atë kod lozësh një stoper dhe një mrapa. Po. Ata e zhjithën vetë të dy dhe të dy u bëm paralel, që në atë kod. Rapa me kë kështë rapa... Me kreshtik qipin. Po, qipin. Besuan të aftësit e tyre, besuan të forca, besuan të dylftimet, besuan të shpejësia, dhe unë të vendosëm paralel që në atë kohë. Apo kontrolori që sot ka rol të matë, Fred Zjaj ishte lojtari që dinë të presonë dhe në mërë perfekt. Në gjithë pjesa tjetër, pas taj Fred Ferko në krajë, Gjom Deda në krajën tjetër. Me sfush. Kudi u, me sfush
Për mua ata kanë qenë, për mua ka gjenë, atje nuk ka pas diferencë. Kush është filozofi, kush është trajneri kësaj skuadre, që do të thënë që i atribohet kjo skuadrë? Kjo ka tre trajnera. Përveç trajnerit të rime, kuptohet. A ti themi këto trajnerët? Ta tre trajnera, Bejkush Birçe, që fillimisht filloj, sistemoj dhe seleksionoj, që na prurin ekip par, Kreshnikun, Petron, mua, dhe më mrapa Rapon, erdi me Mushi, erdhen Ziu, erdi Iliadi, erdhen goxha lojtarë. E Mushi ofruar me 18 vjeçarët, mos gaboj atyre. Ziu është ofruar me 18 vjeçarët. E Mushi ka ardhë formacion, ka ardhë ka lujtë formacion. I pari është Bejkushi, i dyti isha Agron Sulaj, djes pas. I treneri kohëve moderne, që stabilizoj këtë loj ekipi, dhe performancën në fund i edha Lolinda Quri. Lolinda Quri. Kjo ishte, në më thënë, puna e këtyre njerëzve arritën që të... Në fakt, treshe... Një treshe madhe. Treshe madhe. Pa mohuar dhe rolin e të mëdhenjve që kishim ne. Pa tjetër që ata kishin ndimes të madhe, dhe në momenti kur kuptuan që s'duhet lozdin më, e dorëzuan stafetën të ne. Pa mohuar, mos të zemra në gojë të anë i që janë... U lejua kalimi generacional pa probleme vjo. U kalua pa probleme. Dhe në aty kuptoj që duesh freskus kuadra dhe u ndodhi kjo. Ishte një gjë që gjdo gjë vajti filzamonik dhe pa qarje në mes, dhe u formua një grupi cili gjëja e parë që ishte, në atë mes ishte fryma. Njerëzit ishin të respektushëm për njëri tjetërin, që nga i madhi dërte më i vogli që vynte. Dhe pa dyshim, jepni atë që ka meritonin qdo njeri ju. Ka meritonin qdo njeri. Dhe për mua i ekip, të mbil me atë ekip, ishte ekip që nuk ishte dy. A ishin të gjithë njësha. Nuk ka të mathet voglë të ka i ekip. Po, gjithë shkryeshin. Ata ishin, ne ishim të gjithë një. Të gjithë një. Dhe që përse do bësh një vlerësime e këshu, i lëmë njën ato, janë historila kotë. A i ekip ishin të gjithë... Po, ajo që theti që se cili ishte në vëndin e vetë, ajo është Thelbi, se unë nuk dija të kishim në atë kone një mbrojtës më të mirë se Rapo Tao. Se unë në kujtoj edhe me Partizane Beogradit atë, apo Kreshnik Qipi, apo Zijaj, apo Ferko, ti, Kushta, Bubeqi, ishin... Kudi unë kushifshe njerë Bubeqi në më duke të një futbolist modern, i të mërshëm se si... Edhe Vlora, se pastaj tradit e madhe Vlora me futbolist. I vetëmi Tore që dinë të vertikalizonte, që në atë kohë. Tore të në përgjësi bëhen pika pasimi, a i vertikalizonte buku. I themi që kemrat e këtyre të gjithëtu? Kreshniku. Nisim nga si për Kreshnik Qipi. Por tjeri, si që është? Nesta Rapi. Nesta Rapi. A i tje... I tretin se njo. E, ishë Vasil Rusi, po? Iliadi. Rapo Tao. Më duke se është gjerë që dëma i, Rapo Tao, Bubeqi, Fred Zijaj, Qilziu. Si ka ndryshë historie. Latif Gjondetaj dhe Daulja. Kjo është Big Flamurtar, Dream Teami, kjo është Dream Teami. Dhe kjo mund tjetë një ndeshje... Ka dhe mungesa, mungosë duhet këtë qënë me Partizanin në këtë kohë. Kjo si do qoftë situata në stadium është e përheshme për ju. Edhe kur luani ndërkomtare, po edhe kur luani me Tiranën. Si kemi një foto të radhës që është me Tiranën, ndeshje kundër Tiranës. Gjithmonë ka qënë shumë. Tu jam e Milan Baci. Je ti këndër Milan Bacit? Po. Tani, mi tregozit, se Flamurtari, si që kishte, ku di unë, Dinamo, Dinamo Partizani, Flamurtari, rivalitetin ka pas me Tiranën më shumë. Dhe Tirana si kur ja u mori qik masën, se stafetet pas taj ja kalu Tiranës jo. Kur hoqë dorë ju, Tirana si kur mori pak. Kur imi bërë ekip, në momenti që u bëm ne ekip, që u bëm të gjithë ne bashk, e ka pas shumë të vështirë Tirana me ne. Pa u bërë ekip akoma, që kishim edhe 2-3 vjetër, Tirana është superior. Unë pas që u bëm ekip, ishte të vështirë. Se ka shumë legenda historia ju e me Tirana tërë. Jo fusha me patate, jo Agustini që jo bote golla, jo ato shtyllat e prera. Ka të se gjera si këto të lezeshme? Êshtë pa u bërë ekipi plot. Ka dhe gojdhëna, po kjo pa u bërë ekipi. Pa u bërë ekipi plot, kur u bërë ekipi plot ishte ndryshë. Mund tjetë nivelli barabartë. Në fakt, Tirana ka pas ekip shumë. Rivaliteti Tirana Flamurtari ka qenë gjamë e bugur e kamperatit tonë. Shumë. 82, 86, 87, do ke qenë kulmi ka. Unë, ishi super, shqip, Milan Baci, qa, Milani me vërshqirësi me ty, gjithmonë vërshqirësi ka qenë me ty Milan. Po kush nuk ishte? Po shdo në pjotë është mua, pjotë Milan. Kemi foto me Luan Birçe, jo rastisht e kemi zgjellur. Po. Për mua ka qenë një portierat më talentuar të asaj kohë. Tani pa dyshim e biografi të keqe,
Por kemi ikur në Finland, nuk e kemi marrë, unë prerë të parë kam dalë në Finland, dhe kur kemi bërë ndeshjen e kthimit, kemi dalë 3-2 atje, këm gulli gjithë ekipi kundër federatës, që duhet të loste luan. Ideja që kjo, që të loste kytë, kualifikoheshim, dhe masë e nëzirim e mirim dhe këtë jashtë, ti ndreqim atë bloj biografie që kishte ai. E, kuptoj. Atë ditë hyri me emocionet të mëdhaja dhe bëri një dy gabime, dhe mbas së saj iku në Lezhë. Iku lozi në Lezhë, mbajti Lezhën. Ke pas miqësi të fortë me Luanin. Fort. Qen... Ka zëra në atë kohë, se do rimi çiksa sot do i themi sa të vërtetë atë. Çfarë duhet, s'ka problem fare. Që me Sokol Kushtet ka pas një rivalitet. Do të thënë në kur Sokoli vjen mbas te tek skuadra. Ky është një fotografi e jotja me Sokolin, do të jetë një kupë Republikës, sikur. Kupë Republikës në Shkodër. Në Shkodër. Yeah. Ka pas një rivalitet me Sokolin. Është vërtet që ka pas një rivalitet me Sokol Kushtet? Po, unë nuk e besoj. Pra kuadrit sportiv. Kuadrit sportiv nuk e besoj rivalitet. Bleu unë kur u kthevan mes fush shërbeja shumë për këtë. Po. Shërbeja goxha. Tani të paktën unë pretendoj se si ishte rivalitet. Fatkeqësia ime është kjo që unë nuk doja, seriozisht e kam, asnjëherë s'kam dashur që tifozat e Vlorës përtasin atë parullën Vasil Tije Bota, sepse nuk doja xhelozira, nuk doja, dhe seriozisht aty ndoshta mund të ketë pasur ndonjë gjë që pse nuk na thrat. Po jo, në përgjithësi jo rivalitet, në përgjithësi ne kemi kaluar mirë. Kemi qenë miq. Në Vlora ka qenë nëna edhe batuta me stadion, ka pas batuta pa fund stadion. Po që pjot më është. Ajo leta vëj kompetenti, është e bukur shumë. E, si, ka qenë në vërtet, kësi ka qenë kompetenti? Gjusë në vërtet, gjusë në vërtet. Gjusë në vërtet. Kompetent u vërët i në Vlorë. Pe, sa kishtë një endë një gjë, kompetenti, kompetenti. E tregoj historinë e kësaj, si ka dalë kjo batutë, në vërtet, ka qenë histori. Lera, se është me fjalë këshu ajo. Po e më se e regullojme fjalët, fjalët i vëmë pip në fjalëve. I vëmë pikë. I vëmë pipi i fjalëve, më sushtë qëtëso. Po si lindi si? Një tifos kisha, më kishë kundërshtarë gjithmonë. Aha. Edhe kisha kalama dhe fute më mbas i top, më mbas i rast, vina shtylla umba. Një rast edhe më shana i tifosi. Po, në rast, në Po e themi se për shumë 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 Skaloj 5 minuta vap, e bëj golin, edhe i vajta. Po. Mua motër ti, motër mund ty. Po. I tha, dhe kështu lindi, ajo, le ta gjoj kompetenti. Le ta e kuptoj pas të vërë. Sa histori është histori shumë e bukur. Histori vlonjatës që i kanë të bukra. Kemi një foto me Fadil Vokrin, që do duhet ndalesha pak të kjo, se kjo është tani, një moment historik i futbolit shqiptar. Këtu nuk jam unë shpetur. A këtu është Petro në fakt? Po, Petro me Sokolin. Po. Po, u ndalëm te kjo foto, te kjo foto për Vadil Vokrin. Ço thot kjo, ky eventi i Partizanit Beogradit, ndeshja kualifikimi. Fadili ka ardhur dy herë në Vlorë. Me Partizanin Beogradit dhe ka ardhur me shpresat e Kosovës. Ka los dy herë në Vlorë. Kemi luajtur ne me shpresat e Kosovës para tyre viteve. Flamurtari të rinjve, të rinjtë flamurtarit me shpresat e Kosovës. Çfarë vitesh? Para 90-s? Para 90, para 80-s. A, ka qenë hershme. Shpet, ka qenë pra, vogël. Ka ardhur Fadili, ha, nuk e di këtë. Tu është ndeshja me Partizanin. Kjo është Partizani. Për mua është një njerëz madh, mua, njerëz heshtur dhe njerëz që ditët fliste me gjuhën e topit dhe nuk foli asnjëherë me gjuhën e politikës. Sepse vetë situata e tij ishte e tillë, cila duhet triumfonte në futboll dhe triumfojnë në futboll. Është figurë e madhe e sportit shqiptar. Figurë e madhe. Dhe Fadili është ndarë nga jeta në njërë parakoshme, ka drejtuar Federatën e Kosovës, ka kontribuar që Kosova të hynde pastaj me titull plot në UEFA dhe kështu që roli ti në futbollin e Kosovës dhe futbollin gjithar është i pati s'këtë shumë. Fotografit e Enver Hoxhës, më Ramizalia duhet tjetë, nuk janë fare rasisht aty, kam i den që janë vërë në enkas për këtë ndeshje nga që të transmitoheshin në televizionin një Gosla. Po normale, normale. E ndeshje si shte thjesht futbol. Ishte edhe propagandë. Ishte edhe ndeshje politike më shumë. E ndjeni ti ungarkesën që me Partizanin Beogradit ishte një detyrë patriotike? Më shumë ungarkuam nga ana politike se nga ana sportive. Nga ana sportive po thuaj se në këto ndeshje krijuam një besim në vetë vete dhe do lozim futbol edhe do... sepse dhe nga dha shumë moral ndeshje Barcelonës. Dhe më shumë nga ngarkuam këta. Bile bile nga thoshtin që po vajtët në Beograde, kualifikoni, kur të vini do japim nga i televizor me ngjyra. Ne i blejmë vetë, po na i mbajtëm. I mbajtën kufi? Na i mbajtën kufi. Sa e diskreditu Vlorën atë. Një do mi që kishtë i tjua dhe prapë nuk. Qa do bëni? Ishtë skuadrë rebele, jo? Ishtë qikë skuadrë rebele? Jo, rebele. Ta themun qa skuadrë ishtë. Qa ishtë?
ishim skuadër që kishim fituar shumë shpejt demokracinë. Brenda ekipe kishim fituar demokracinë. Lirin e kishim fituar shpejt. Bënim shumë muhabete brenda në ekip. Do të thënë guxonit. Guxonim dhe flisnim. Ishim çuna të mirë. Po ishit edhe pak të paprekshëm. Do të thënë në qytet ju ishit idhuj. Do të thënë në polici, në siguri. Do të thënë ju ishit idhuj. Nuk ekzistonte kjo. Edhe po do të bjerë diçka, ju ishit që hapeshin gjithë dyert kur. Nuk na bënin dot gjë. Bëheshin gati për të na kapur, ne pam një sukses, hop, ndalonin. Se flisnit, Vasil, flite? Flite, ja? Shumë. Flite kundër regjimit, flisnit me guximin dhe me kurajo? Me guximin, me kurajo, ti dish gjitha muhabetet tona që kemi bërë në ekip, do të thuash që pas keni qenë shumë trima. E fituam lirin që në atë ku. Shumë trima, se... E lirin e të folë, shumë trima. Se kjo është edhe liri dhe trimëri Vlonjati, se pastaj ata realisht i dhanë luftës Vlonjatit që mos i heqim asnjë merit asnjë gjë, po mbas 85-s shumë gjëra nuk shkonin dhe kishit drejt që të bëje edhe si popull dhe revoltuar. Shkëputemi një moment për publicitet me Vasil Rucin. Pjesën e dytë do kthehemi dhe e dini me çfarë do ktheheni? Do kthehemi me golin që ka bërë Barcelonës. Është një kemi çik version më të gjatë, do shihni një gjë që do ju sjellë në memorie një ndjenjë të tmerrshme. Publicitet pas pak me Vasil Rucin. Rikthehemi Vasil Rucin në galeri dashur miq, vendi ku dhe mbahen premtimet. Do të një video e shkurtër e golit të Vasil Rucit. Hajta kujtojmë pak që të gjithë na kthehen emocionet. Çfarë viti është kjo? Kjo është ndeshja me Barcelonën në Vlorë. Krosimi kush e Vasil? Gjondeta. Gjondeta. Po si a heq më, ja dhe dzubi atje. Si a heq ati nga koka më, shi siri, Ulio Alberto me shok. Bo. Në fakt, sa e rëshofim të, jo kysh momenti, shi që kontroli. Futbol kontrol. Pu. Vlop, goditje gol. Patë në një urim edhe nga kundërshtarët për këtë gol në dhomat e Xhveshës, se nuk të, në, është ne kemi diskutuar vazhdimisht. Mbaj mend se ka kaluar shumë kohë. Mbaj mend ka kaluar shumë kohë, shkruan në gazet Huge. Huge që loste me këta në atë kohë. Jepte nga për secilin nga një, për mua thoshte ai mund të të thujt ftohtë në çdo moment në shpinë. Dhe zgjuar gazetë, mbaj mend që më përkthyen. Ta, po kuptohet, ndeshja e Barcelonës është emocion i tërë. Dhe shumë e vështirë të arrijet më, jo vetëm për mua, për gjithë shokët e mi, gjithë shtypi, në fakt shtypi spanjoll ka qenë shumë i befasuar nga çfarë gjeti këtu. Kjo është një tjetër foto. Rim ke numrin 7 në fanellën e Vasil Rucit. Çfarë historiku ka? Sa herë që mbaroja ndeshjet, edhe shënoja, edhe kështu kisha ca miq, sa shokët e mi me kulturë, edhe diem shumë të mirë dhe kisha një tifoz të Dinamos. E sa herë që afrohesha unë, thosh më e 5-7-ën. Dhe mu fiksua 7. A i kështë për 7 e Dinamos? Më thosh për Ilir Përnaskën. Ilir Përnaskën, 7 Dinamos. Dhe të fiksu 7? Që atere e kam adhuruar Ilir Përnaskën, ka qenë futbolisti madh, kuptohet, në Shqipëri me kontributet jashtë zakonshme. Dhe që atere mu fiksua 7, 7 dhe ngeli këtë. Ngeli 7. E për sot e marim në vesh për të pari sërikun e 7. Më mbrapa lindën dhe ca legenda. Këngë të që i lindin jo, po pivoda e kujtë unë që a thoshtë. E, bo, kishte 7. Më mbrapa 7 atjera, po që unë shtatën e kam vënë vetëm nga Ilir Përnaskë. Se shtatë ishte numri fort atyre, kishin shtatë kishte dhe Butra Genjo, më men pastaj më mbrapa. Do ishte numër shumë i fort shtatë. Këca personazhe puf. Flamurtari me fanellat e Barcelonës, është një foto e rrallës. A kjo foto e bukur. Kjo është një dhuratë besoj që ju bën atje. Po, atje ndruan bluzat, i gjithë siç ishim, ndruan bluzat. Po. Dhe kishim një ndeshje finale me Shkodrën. Po, ndoshta nga ndeshjet më të mëdha që ka bërë Flamurtari. Se kjo ngjan më shumë si bluzë vllaznisë në fakt. Jo. Jo, kjo vllaznia lozi me bluzat e Tito Gradit. Kjo bënë ndeshje miqësore me Tito Gradit. A, dhe ata morën bluzat e tyre, po. Morën të bardhat në lozë me këto. Kjo janë bluzat e tyre që ne i kanë bërë, ndruam në fush, ndruam në fush. E kë me kë ndrove me nga ata të Barcelonës. Un erdhi mbrojtësi djath Huge, ma dha në bankin se kisha dal 2 minuta të fundit. Po, aha. Ma dhuroi në bankin. Huge. Dyshim. Pastaj Gerard. Gerard ishte mbrojtës i djathtë, më dha dyshim. Lumadi Petro ndroi me Hyuçin. Pastaj unë ndrova me Petron e mora 10. Kam los me 10. A me 10 kilos.
Vetëm këtë ndesh. Dhe... Kështë ka marrë bluzën e Gerit, Gerit Negret? Nënta duhet të këtë marrë Fred Ziaj. Dhe këtë marrë Fred Ziaj. Migueli duhet të këtë marrë Kreshniku, që kanë qenë në qëndër. Ja këshu e ndruam të gjithë. Ti e nisë pak në e thoje se këto ullëtimet pastaj në për Europë ishin, kishin dhe aventur pak brënda. Kemi një foto të rrugës për në Barcelonë. A këtu... Kështë ndeshe e këthimit. Këtu është në aeroportin e Romës. Në Romë, po. Këtu jemi në Romë, kemi bërë transit në Romë. Jemi të gjithë këtu të veshur njësoj. Gjithë të veshur me ato kostume tona. Kështë një dhe atje në qoshe, po të shikosh, komisari politik, na i dërgonde partia. Komisari politik është Zotria Mekullare? Zotria Mekullare. Nga qyteti Vlorës, gjithë ma? Po, nga qyteti Vlorës. Gjithë, tu jemi të aeroporti Romës. Po, besoj ishte misor me juve, apo së gjithmonë? Po, po, ishte buri urë. Pa, me i kishe atje. Për e të parë ditë e Lumadi, dhe e... Edhe i për e të parë. Dhe i tha, po, i tha, fillu, i tha rapua në Barcelonë, i tha, po këta i ka ndesë dritat se kemi ardhur ne, kuptohet reklamat, dhe kus. Po këta sa shumë drita kanë, i ka ndesë për ne, tha rapua. Jo, re. Se shkruni këto mise. Po kështë të shumë që historia, se të fegjasht është kjo, të fegjasht. Kështë fillu që kështë? E, kështë fillu në një. Lecë. Si u duk Barcelona atje? Barcelona është... Bile kam një fotografit madhe me Qeremin, Barcelona. Qytetë fantastikë, kuptohet. Njerës për mendimin tim më të mirët, që ka Evropa. Unë, shu e besoj. Po, po, po. Do shtë afrojnë nga zëmërgjërsi, afrojnë me ne. Kam një fotografi shumë bukur me Qeremi në anijen e Kristofor Kolombit, ndoshta e kanë. Kemi vizituar anijen e Kristofor Kolombit. Për erë të parë, kemi vizituar stadiumin që po bësh për Olimpiadën e 90-ës. A, po, po. Filluar stadiumi në majtë një kodre, për që po e apnin bukur, pas e kemi vizituar edhe një... O pritja madhështore, atje? Po, atjet. Hotel luksoz. Hoteli luksoz, atje ku flinim ne, flinde dhe Linekeri. Pati në një, osin se ju flisim njëri tjetërit. Shkoj në njërit mundja që edhe mund të rinjte atje, të aratise, mos kthejmë. Pati në një nga këta? Kur kemi umbur avionit të nesmen, në vjen një nga ta donatorët e Barcelonës. Po? Dhe fliste pak italisht aik, nuk e di kush kupton dhe Fred Fergu, a diçka e tilë, dhe në tha, rini si qeni, tha, se dhe o regulojon gjithve në ekip. Mos ikni më. Ju erdi një këshu? Po çfarë? Jo se ti priste nusja po. Ku të lije këta mirranët e tjerë në Vlorë, në do i çoni në përfshatra do ani. Se kishim dëgjuar tani që ja do internonin do. Internonin do bani. Asnjë vlonja në fakt nuk e bëri të. Se jo, një lojtar nga Shkodra ikën në një. E di, ikën ata, dy çunat ikën. Po. Po nga ne jos. E kishte. Se merr dot guximin, sado që ishim nga Vlorë. Dhe qoftë kjo e sportit dhe futbolit ngelli për ty, Vasil, një dashuri e madhe, se pastaj u bëre trajner moshash me flamurtarin gjithmonë. Ja, ky është tani një nga ato momentet ku... Tu jam në Itali, ky është një ekipet më të bukra, unë që më kam pasur, unë këtë periudhë kam punuar, ky është nga ekipet më të bukra që kam pasur unë. Qa vitesh janë këto? Ky është 91, i kam quar në Itali, këtu jemi në Itali. Në Itali është kjo? Po, po. Ky është dyti. Se tani si mbaj mend, i dyti këtu është Ervin Skela. I treti është Myrtaj. Ishi Skela Myrtaj ke pas në ekip? Po, në një ekip. Tani po tregoj, lart është Fakaj. Po, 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 dalloj. Ky është Diamanti. Rritë gjej Gjeri Qipin ku e kam. Gjeri Qipin, mos është e Biondi afër portierit. Bravo. 100% ai është. Bravo. Kurse ky është djalë është një bekë. Po ti pas ke pas gjithë kombëtarin e ekipit tënd. Po, e kam pas në ekip 91 i diçuam. Ai qoshe atje është Devi Moka. Dhe kjo ishte koha e vlonjatëve në kontarë. Kjo i treti këtu është Gjafaj, që kalos edhe me Dinamo në... Po... Po... Daniel Gjafa. Jo... Fjodori. Fjodori Gjafa. Fjodori, po. Shumë nga këta u bën futbolista. Po dhe nga Vlorash, po, Fjodori, po. Shumë nga këta u bën futbolista që luajtë. Kemi qënë... O, ndihesh krenar për këta ekip. Po, po. Zumë vënd të tret, në një, kur kishim përbal Juventus, si Fiorentinës, Majman, ekipe goxat mira. Në fakt, sa kanë luajtur me nga... Kjo është plejada e lojtarëve vlonjatë në kombëtare shqiptare. Se, realisht, traditën e nisët ju, po pastaj mbeti një traditë bukur e ekipeve zinxhir në Vlorë. Që më thonë, e ka akoma sot, prodhon Vlora, pavarësisht vështirësi që ka ekipi sot e flamurtare, paratore shpyrë që ne i kemi diskutuar, një lloj keqardhje, Vasil, për gjendjen e
futbolit Blor sot? Pa dyshim, kush sa i se ndjen të mirë. Tani ne s'kemi guximin të flasim. Të themin ç'a gjendje. As diskutohet, është histori. Ja dhe një foto e tempullit. Stadium. Ky stadiumi i flamurtarit. Në këto kohë. E në atë kohë do shikoje gjithë stadiumin plot. Në atë kohë ishte gjithmonë plot. Shohim edhe një foto të qytetit Vlorës dhe na shpjegoj pak tani çfarë do thotë qyteti Vlorës për Vasil Rucin. Sot. Ça ngjan më shumë? Nis Monte Carlo, çfarë bëhet kjo Vlora sot? Vlora është e bukur. Vlora është shumë e bukur dhe me njerëz të mirë. Ka dhe njerëz me pritsa shumë të mirë, të dashur. Vetëm pak jetë në qytetin me ritme shumë të shpejta zhvillohet. Ashtu është. Është një qytet turistik, mund të ishte edhe avangardë madhe në Shqipëri. Vetëm një mangësi, ka një mangësi. Cilën ka? Ka emocion. Se? I mungoj shumë gjëra. Një voj sportet, i mungon arti. Një futbolli gjë madhe, se Vlora s'ishte vetëm futbolli. Kishte basketbollin e gocave, kishte palli sporti që mbushte gjithmonë, kishte shumë gjëra. Ça tjetër i mungon Vlorës për sportin? Se the emocione. Shko, sporti është adrenalik. Sporti për mua, sidomos futbolli për mua është pika më e madhe në botë. E meriton fakt Vlora e meriton ta ketë një ekip marr të madh. Gjuna që mos ketë flamur. Aq i rëndësishëm, aq qytet me të ardhur, aq biznes sa zhvillon, aq sa të ardhur mund të mbledhë ky qytet, duhet ta ketë një ekip. Patjetër që duhet, jo vetëm futbolli. Në një sport, sidomos futbolli që ka dhe një histori. Sidomos futbolli ka një histori. Se realisht është një qytet metropol. Je që ne eri diskriminuar Vlorë si nga dërmiu i shkurat, ja, për... Jo. Gjithmonë... Pa pasër, si. Të kontrat njeri unë të tjërën, për. Se ti originën e ke nga dërmiu. Po ne kërë shikë e më bërë kudo. Kërë shikë. Kur takoj një fotët sot, ta kujtojnë atë kotë në amë Vasil, si ju, kur do në avi një brez tjetër, si? Jo, më tha njerë, o Vasil, bilej thëriste vlajt, ajde se është Vasili këtu në Indeshin, i thëriste dhe vlajt se ka bërë dy gole, a tha shumë, dy gole me Barcelonën, a i do rritha se në ka bërë dy gole alla katun, më bandë e mëndu shtrine. Dy gole alla katun. Foto e fundit është një karikaturë e miku tonë Bujar Kapegjiut. Dhe do rritë pak e kjo se nga është prinzuar e i për këtë. Qa historiku ka kjo karikaturë? Që do muam, kjo më ka ardhë në stadium. Ile më ka ardhë dhe një gjithë tjetër në stadium, baj mënd. Bujar Kapegjiut, gjithmonë me atë penë e ti të holle dhe të... Unë këtu kam 6 gola në kupë UEFA, unë kam luajtur 12 ndeshje, kam shënuar 6 herë. Dhe një shilartë të regonë, një shilartë edhe një që e kam në mëndje. Një shilartë, po së mundu atë arritë do të më sela sportin, ose më sakë më priashtuan në sportin. Në priashtuan për ca... Unë kam parë një ndeshje, kam parë një ndeshje të tënde në të madhe me ekip Polak, Loci ka qënë? Lech Poznan. O ka qënë 88-a, 88-a. 87 nga qënë. Stadium plot 3-2. A mërja 2 gole. Ke po 2 gole atë e ditë. Po njeri dyti që shumë i bërë. Po si kam ju në stadium, mon e di si kam ju e ditë stadium. Po se arroj kur atë. Tu e kam dhe këtu. Ashtu si shkanë gjithë shqiptarët, të madhin Vasil Rucin. Më ka thënë sinematit, do të them dhe ty ja kam thënë edhe Perlatit, të thash dhe Shyqit. Fjallin legend do eqë nga qarkullimi, se e kemi rënduar pak. Po, një malë si Vasil Rucin në galeri, jemi të nderuar, jemi të knaqër që të kemi këtu. Knajsi ishte që të vishë studion të uaj, edhe në qik nostalgji për të kaluar në time. Qik nostalgji për të kaluar në tënde dhe tonë një kosi. Mua Evropiani, ditë vere, këshu që pëse më stashioj.